Ire, hap sytë, mos e lëviz ekranin. Krejt se jesh këtu. TikTok dhe YouTube e njëjta adresë, e njëjta fuqi. Nëse do thjesht video, shko diku tjetër. Nëse do emocion, rri këtu. Follow në TikTok, subscribe në YouTube. Kreativ se ëndërr jesh, kjo është markë, jo thjesht profil. Nuk shes iluzione, nuk luaj me maska. Unë vi me realitet dhe flas drejt pa frik nga askush. Shumë flasin pa krijojnë, shumë kopjojnë, por originali prap jam unë. Sa her postoj, bota mban frymën, se unë s'vi për qef, vi për mesazh që vret në rrënjë. Në çdo video ka thik, ka zemër, ka shpirt, ka buzëqeshje për ata që duan drit, por ka dhe fjalë të drejta për ata që duan errësirë. Se kush më ndjek e di, unë nuk e laj realitetin me boj. Follow në TikTok, subscribe në YouTube. Kreativ si edhe në triesh. Shkruaj e bukur se do ta dëgjosh shpesh. TikTok dhe YouTube, të dyja me të njëjtën vul. Dhe kur futesh aty, e kupton se nuk jom si të tjerët. Unë nuk bëj video për të dukur. Bëj video që ti kujton nesër, pas nesër, kur jeta të godet. Humor, poezi, dhimbje, mesazh, të gjitha në një gjuajtje. Dhe nëse s'ta mban të dëgjosh të vërtetën, lëre profilin tim rehat. Sa më presin dështim, aq më rritën. Sa më shajnë, aq më ndjekin të tjerët që kuptojnë. Ndaj mos mat me të tjerët. Unë nuk bëj show, mu bëj ndikim. Kreativ Shadonesh, emër që rritë çdo ditë. Follow në TikTok, subscribe në YouTube. Dhe kur të mungon frymëzimi, hap videon time, të mbush me jetë. Mos harro, kjo nuk është faqe, është energji. Nuk është postim, është armë. Kreativ se ëndërr jesh. Follow mos ma prek.